Та ситуація, де що мені мурі шабан? Є мій мурі шабан. Де не тим шумнився, ти ка мені срато селям кафулю про та мурі. Ка прийду, до тієї торти не уріснам, ка прийду шум про тієї мурі. Де не трайтися те пюро, чи ка палюша, то? Ка тригу до метоні не тиме. Де сагобе, де табін, де джит шуми, де Мухаммеді, де срато селям, про те джит народ, kam trajtu probleme të ndryshme, ndjenjë me veçanërim dhe si kam prit njerëzit modest shokët, pra se Muhamedi alayhis salatu wassalam i ka qenë sahabët shok, kurse sot për një minutë bëjnë vlog. Pra kjo është prit esenca, kjo është esenca, që si kam prit ata, si kam prit ata pra Ramazan, dhe si jën lut ata me gjithë kjo muj i begashën. Muj i Pa gëllëtë më trajit dhe vë qëmërisa, furnizimi me i mirë dhe në allonë kërëm është furnizimi me qëka? Me dinarë me dërhek? Jo, furnizimi me dhe vë qëmëria. Pra, furnizimi me dhe vë qëmëri, si të pika mija dhe islatë për sërave, ta gëllë në amunë. Dhe vë qëmëria është tu, si se ke këtu, në tonë nuk është dhe në mojët dhe lisoni, pra mojët gjusë. Dhe vë qëmëria është dhe zemër, është dhe shpirë, pra du të shkri është i tëri për fin e dashur islam.